Më shit ke mësu si me më pyjt diçka, e kom pas pak zanot në fillim, e s'ja batsha profesorin, ja thesha teorien pak me një sistem ma ndryshe, me shti pak me kesh, po edhe shtisha me kesh, po edhe nervozojsha. E kështu, mësuesi i fizikës më qiti me ja thonë në tabel, ligjin e Paskalit, çka thot ligji i Paskalit. Mirë, po unë në fillim, të zja ba, thash, Ligji i Paskalit thash thot, mos i rri kalit për mbrapa se ta rras shkelën me të qet 3 metra larg knockout. Mësuesi i hapi sytë tu m'kqyr, o hapet krejt, ai se dike që jo bëhe gare. A qysh ashtu, tha, unë ndryshe tha e tha mësimin. A sheh që tha i ta tham qysh e ke thonë ti. Thash, ligji i Paskalit thash thot, prodhimi i shtypjes së gazit dhe vëllimi përkatës i tij është konstant po që se temperatura është konstante. E bravo, tha qështu mësimi, jo sikur ti që i thave, mos i rri kalit për mbrapa se ta rras shkelën me të qet 3 metra larg knockout. Është pa të janë do fora të mija, që profesor gjithmonë në fillim i tham do fora, masanej tham mësimin, korrekt qysh dohet.